Në borrin e shtëpisë së famshme në Shqipëri, Gjesti dhe Igli patën një bisedë të sinqertë, duke tentuar të qartësojnë marrëdhënien e tyre mes tensioneve të mëparshme. Përkundër situatave të mëparshme të ngarkuara mes tyre, kësaj here dyshe u duk se po flisnin me qetësi. Në një moment, Gjesti i tha Iglit: "Dua të afrohem, të jemi si kemi qenë." Ky deklarim e bëri Iglin të reaguar menjëherë duke i kërkuar sqarime. Gjesti e sqaroi dëshirën e tij me një përgjigje të drejtë për drejtë: "Bashkë të jemi." Kjo i hapi rrugën një momenti dhe me të tensionuar, pasi Igli vijoi me pyetjen: "Të lidhur?" Dhe Gjesti u përgjigj me siguri: "Unë të kam thënë që dua." Megjithatë, Igli vuri një vijë të qartë situatës duke i kthyer një përgjigje të prerë: "Unë nuk dua unë." Biseda mes tyre ka lënë të hapur shumë pikpyetje mbi të ardhmen e marrëdhënies së tyre në shtëpi dhe se si do të ndikojë kjo në dinamikën e lojës brenda shtëpisë së famshme. Ne duhet të presim nëse kjo deklaratë është ndonjë lojë e Gjestit, apo ndoshta ai tani më ka pranuar se është i dashuruar me Iglin.